Çdo person mbi 18 vjeç që ka marrë konfirmimin nga IL Albania për të kryer vaksinën anti-Covid, të martën dhe të mërkurën e 29 dhe 30 qershorit, duhet të shkojë në pikat e përcaktuara të vaksinimit. Të gjitha qendra do të jenë të hapura nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 8 mbrëmjes. Në bazë të informacionit apo lajmërimit që ato kanë marrë me telefon ose me mesazh, pra do paraqiten personat në ato pika ku është bërë pra dhe ku ofrohet vaksinimi ndaj Covidit. Por çfarë vaksinash do të aplikohen për moshat mbi 18 vjeç? Specialistja e Institutit të Shëndetit Publik Iria Preza tregon se më së shumti do të jetë Kinezia CoronaVac, por edhe tre llojet e tjera të vaksinave që aplikohen në vendin tonë. Pra ne aktualisht kemi të gjitha llojet e vaksinave, kemi vaksinën CoronaVac, kemi vaksinën AstraZeneca, kemi vaksinën Pfizer dhe gjithmonë duke pasur parasysh dhe udhëzimet e mëparshme dhe të gjitha kategoritë të cilat ka përmbajtur strategjia jonë, pra do ofrohet vaksina e cila është në gjendje dhe që është për grupet të cilat do paraqiten për vaksinim. Fushata dy ditore për moshat e reja synon të parandalojë shpërthimet epidemike gjatë verës, veçanërisht nga varianti ri Delta. Një mënyrë për të arritur një vaksinim sa më të mirë, sa më të kënaqshëm ndaj Covidit. Edhe duke pasur parasysh që jemi edhe përpara sezonit veror, kështu që mundsojmë pra që të kemi një vaksinim në mënyrë që pushuesit që duan të lëvizin të jenë të vaksinuar. Paralelisht me fushatën dy ditore, do të vijojë procesi për vaksinimin e grup moshave mbi 50 vjeç, sipas planit kombëtar të vaksinimit. Thank you.